Udhtojmë drejt manastirit sot ortodoks serb në ishullin e Beshkës, në liçenin e Shkodrës, i cili ndodhet jo larg një fshati shqiptar të krajës, i quajtur Muriq. Vizita jon fillimisht pritet mirë, ashtu siç ajo e mjaft turistëve të tjerë që vizitojnë këtë vend. Por qëndrimi ndryshon sapo mësohet se ne jemi gazetar nga Shqipëria. Murgesha shoqëruese që vjen nga fshatrat e minoritetit malazez në Shkodër kthen menjëherë qëndrim. Bëri i princezës Jelena, ajo ishte... Jelena që... Jelena Balshiq. Balshiq. Ajo është zonja e... Helena, bra. Balshiq. Helena, Jelena. Balshiq. Jo, Balshiq. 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 Mazi iq. Si pas të në... Një histori ka shumë në njohin Balshiq, për jazë. Po. Ne edhe unë, pranda insistojte, Balshiq. Jo, Balshiq. Po pse Balshiq? Është dhe do tjetë. Po, për që nuk është, në dokumenta është Balshiq. Dokumentat të juve, sepse dokumentat, aty... Dokumentat janë veneciane. Aty, dhe nuk janë tona. E qëfar është Venecia? Balshiq. Venecia... Dokumentat... Venecia... Zotri. Po. Kjo ka kënë toka e serbeve. Edhe është Balshiq. Toka e serbeve? Po, po kur kanë ardhur serbet tu? Nuk kanë... Kanë qenë serbet këtu. Kur kanë ardhur? Kanë qenë. Për të mbuluar këtë qëndrim as pak normal, për njerës që duhet të lidhen vetëm me besimin, me frymën pajësore bashkëtuese që ai kërkon të përçoj mes komuniteteve. Drejtuesit e manastirit serb zgjedhin të cilësojnë vizitën një provokim. Siç mund të kuptohet lehtësisht nga gjithkush, grupi i vizitorve shqiptar ka mbajtur një qëndrim pajësor, siç është normale të ndodhë në një vend të shenjtë, ndryshe nga përfaqësuesit e manastirit, që me sa duket, kanë rënë në krahët e nacionalizmit ekstrem, duke cënuar vesh të tjerash me deklaratat e tyre, edhe vetë autoritetet vendase. A mund të shprehet një njeri i besimit me terma të tillë, nacionalistë?